Detaje të reja kanë dalë në lidhje me kërcënimin e biznesmenit Eral Myftaraj. Para prokurorëve të SPAK, ai ka dhënë të gjitha informacionet në lidhje me kërcënimet e marra nga Algert Alcani, djali i biznesmenit Shaqir Alcani. Myftaraj ka treguar me hollësi që nga momenti i konkurimit në tender e deri te kërcënimi me jetë për djalin e tij. Sipas Eral Myftarajt, Algert Alcani ka dërguar për të kërcënuar dy persona, njëri identifikuar si Edmir Boçi nga Manatia e Lezhës dhe tjetri si Luiz Konomi, i cili identifikoi edhe me Novkën Çupja dhe që është me origjinë nga Burreli. Këta dy persona që në nisje të tenderit i kanë kërkuar Myftarajt të ndërhiqej nga gara e shpallur nga Bashkia e Tiranës, ndërkohë që ky tender ishte i sigluar nga Algert Alcani, pasi ai është vartës i Erion Veliajt. Biznesmeni nga Serriku nuk ka pranuar të largohej nga konkurimi dhe pas procedurave të rregullta, ai është shpallur fitues. Pas kësaj periudhe, dy persona, të cilët ishin vënë nga punojësi i Bashkisë së Tiranës Algert Alcani, kanë ashpërsuar gjuhën, duke e takuar për disa herë Myftarajin dhe pas refuzimeve të këtij të fundit, ata i kanë thënë se do i vrasin djalin. Biznesmeni nga Serriku më pas ka telefonuar Algert Alcanin, duke i thënë atij se do të mbaj përgjegjësi në lidhje me kërcënimet e bëra nga shpura e tij, por punojësi Erion Veliajt i është përgjigjur prerë se askush nuk mund të luajë me baban e tij, Shaqir Alcanin. I gjendur nën kërcënim për familjen e tij, ai ka bërë kallëzim në polici dhe më pas hetuesve i ka vënë në dispozicion të gjithë korrespondencën e zhvilluar me Edmir Boçin, Luiz Konomin dhe në fund me Algert Alcanin. Pas këtyre veprimeve kanë nisur hetimet dhe janë vënë pranga Shaqir Alcani, djali i tij Algert Alcani dhe njëri prej kërcënuesve i identifikuar si Edmir Boçi, ndërsa personi tjetër i njohur si Luiz Konomi vjen të jetë në arati. Pritet që të arrestuarit të dalin para togave të zeza në gjykat për të njohur me masën.